Shëndetje është gjëja më e rëndësishme për të gjithë ne. Andaj duhet të kemi kujdes dhe të përkujdesemi për higjienë. E në veçantë për higjienën e gojës. Higjiena e gojës paraqet pastrimin në dhëmbëve. Çdo ditë në mëngjes dhe mbrëmje. Por është edhe shumë e rëndësishme pastrimi i dhëmbëve pas çdo ushqimi që konsumojmë ne.